Banka do të duhet të lënë më njanë një shumë të caktuar kapitali për të mbuluar zotërimet e kriptoaseteve si pas një projekt ligjit të votuar nga ligjvënsit e bashkimit e Europian. Komiteti të qështjive ekonomike të Parlamentit Europian vendosi për kompromiset në partjake mbi një projekt ligj që zbaton elementet e mbetura të Bazel 3, Një marveshje globale që detyron banka të mbajnë më shumë kapital për të përbaluar goditjet e tregut pandihmën e taksa paguazve. Një amendament se se banka do të duhet të aplikojnë një ponderim me peshë reziku prej 1.250% të kapitalit ndaj ekspozimeve të kriptoaseteve, që konsiderohet mjaftu e shumë për të mbuluar një humbje të plot në vlerën e tyre. Kjo është në përputhje me rekomandimet e Komitetit Global të Bazelit të Regulatorve Bankarë në djetarë. Ndryshimet para gjithashtu një përkufizim të bankerimit në hije, sektorit të gjerë të siguruesve, fondeve mbrojtese dhe fondeve të investimeve që përbëjnë rëdhgjusmën e sistemit financiar të botës dhe zakonisht janë më pak të reguluar asë bankat. Amendamenti kërkon që Komisioni Europian të publikojnë një raport dheri në qershor 2023 duke analizuar mundësin e vendosje së kufive të kujdeshëm për ekspozimet e bankave ndaj bankave në hje. Projekt ligji prezanton një regjim të ri të përshtatshëm dhe të duhur për emërimin e bankierëve me amendamentet që thonë se duhet të ketë objektiva për organin drejtues të një banke. Ato duhet të jenë mjaft të ndryshme për sa i përket moshës, gjinisë dhe prejardhjes gjeografike arsimore. Amendamentet në përgjësi shkojnë më tej se ndryshimet e bërë nga shtetet e bëhes, të cilat arritën një marveshje mes tyre në djetor dhe që përgjësisht u përqëndrua në shkurtime të përkoshme të disa kërkesave për të dhëmë bankave më shumë kohë për të përshtatur, pavarësisht kundrështimit të bankës qëndrore e Europiane. Marveshja përfundimtare do të hy në fuqi në vitin 2025.